është mbështetje te Krijuesi ynë, lutje ndaj Krijuesit ton. 5 vaktet namaz janë lidhja jonë me Krijuesin, me Allahun te bareke ve taala. Prandaj ai që falet ndihet më mirë shpirtërisht, mendrisht, fizikisht. Ai që falet mëson që t'i falë edhe të tjerët. Ai që fal namazin, pra është prind i mirë, është familjar i mirë, është qytetar i mirë, është fshatar i mirë, është pra njeri që e don ambientin, i don krijesat e Allahut, i respekton dhe i nderon ato. Prandaj qëllimi i namazit është rregullator i jetës tonë. Qëllimi i namazit është na mbaj sa më afër pra Krijuesit ton si krijesa që jemi. Pra të mos dalim nga rruga dhe të mos çorientohemi, por të mbajmë rrugën e drejtë, Sirat al-Mustaqim. Sepse edhe në namaz është surja Fatiha që i themi Zotit në një ajet kuranor, Ihdina Sirat al-Mustaqim. Udhëzona në rrugën e drejtë. Pra vazhdimisht ja rikujtojmë vetvetes të mos dalim nga rruga e drejtë. Ky është namazi. Kjo është pra lidhja jonë me Krijuesin. Selam aleikum.